Zani thërret, dritaret e së vërtetës hapen njëra pas tjetrës. E ashikët e dashurisë hyjnore i afrojnë krijuesit me besim dhe shpresë. Fillim bëj formën më të bukur, përgatitjet për namaz. Qëndro para Zotit të gjithësisë tër frikë dhe shpresë. Duke kthyer trupin nga qabeja, zemra kthehet e krijuesi dhe ndjen madhështinë e tij. Merr tekbir, krejtësisht i vetëdijshëm për përmbajtjen e tij, duke thënë: Allahu është më i madhi. Të plot fuqishmit dhe thuaj: Lavdia i takon Allahut ti madhështor. Kur gjunjët përthyen, kur trupi përkulet, zemra dridet nga fjala hyjnore. Kur balli prek tokën, kur duart ngrihen lart, shpirti kërkon falje. Thjeshtësi dhe bjerë në seçde me përshpëritje. Trupi të vazhdoj me ecurin e natyrshme të namazit. Kurse shpirti të mbetet vazhdimisht në seçde. Ulet në seçde, gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë. Padyshim që Allahu ka thënë të vërtetën.